Rritja vazhdueshme e numrit të përdoruesve të substancave narkotike dhe mungesa e Institutit për trajtimin dhe rehabilitimin e tyre gjen Kosovën në ditën botërore të luftës ndaj abuzimeve me droga. Doktoresha klinikës së psikiatrisë në QKUK, Samire Gashi Braina, thot se shqetësuese është fakti se abuzuesit më të shpesh të drogave janë të rinjt e posaçërisht adoleshentët. Unë menoj që është i pamjaftueshëm, domethënë marrja e institucioneve me këtë problematik, duke pas parasysh se në Kosovë nuk kemi veç institut për rehabilitim, që do t'ishte i domosdoshëm në kushtet e rrethanat e tanishme. Gashi Braina shtoi se vetëm nga janari i këtij viti, në këtë klinik trajtim kanë kërkuar 76 pacient. Trajtim kanë kërku 76 pacient, prej 1 janar deri më tani. Për deri sa, do më thonë, njëtën kohë, vitin e kalum, kemi pas në qëtë periud kohore 56, do më thonë 22 klient janë ma tepër. Këtë qështje mjaft serioze e ka përshkruar edhe drejtori i Qendrës Specialistike Psikiatrike Labirinth Safet Blakaj, deri sa thekson se mosha mesatare fillimit të përdoruesve të drogës është adoleshenca. Në përgjithësi, mosha mesatare e fillimit të përdorimit të drogave, unë menoj që nuk ka bjerë ma shumë se sa që është tashmë 16 vjetë, 16.2, 15.8 vjetë. Si pas ti, në Kosovë janë rrëth 35.000 përdorues të drogave e që disa prej tyre po meren me problemet të rënda si pasoj e përdorimit të substancave narkotike. Si mas disa prej analizave tona, po jo vetëm tonave, po që në Kosovë dikun 35.000 përdorues në përgjësi. Jo të gjitha ta janë të nvarun nga drogat. Mënojmë që dikun 6.000 i tyre është me problemet rona si pasoj e përdorimit të drogave. Në ditën botërore të luftës ndaj abuzimeve me droga, nuk është shënuar asnjë aktivitet nga institucione gjetëse për vendisimin e qytetarëve dhe parandalimin me abuzimin e lëndëve narkotike.